Po kuptoj mo i dashur doktor, po nuk të duan mo ata që ke mbrapa, nuk të duan me erë njerëzit mo. Po kjo është e vërteta, ore është e idhur edhe mund të ta mini kështu ore. Kupton? Po është e idhur e vërteta mo. Njerëzit që të rrethojnë në kryesinë që ke, s'ta duan me erë njerëzit mo. Thonë le të ri Rama dhe 300 vit, le të na qi Rama dhe 300 vit, vetëm ta mos vinë në pushtet. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta dhe ore, do me thënë, duhet të bësh lëvizje pa tjetër, mos bëj vlla. Qa të them unë? Unë të them bëj lëvizje pa tjetër, doktor. Ta, të thash që para që të e parë, ore bëj lëvizje më kësaj jave në kryesi një në tjetër që të afrojnë njerëzit. Bëj mo, po më dëgjon, shiko tani, unë e bëj me provë. Unë e bëj me provë mo. Ri një javë, 2 javë ti, pastroje kryesin, pastroje kryesin 2 javë, bëj zgjidhje brenda në kryesi të reja, nuk e di si bëhen, një antar një vota nuk e di si i bëni, bëj zgjidhje të reja, edhe thirr protestë pasaj dhe shikoj sa njerëz do kesh në shesh. Edhe me bast me kokën time, me kokën time edhe bast. Pastroje kryesin.